Prandaj jemi bërë bashkë përsëri për të realizuar një prej misioneve më fisnike tona, misionin e presidentit po, dhe prandaj jemi bërë bashkë, për shkak se nuk ka barazi derisa ende ka zona të rezervuara për një komunitet dhe të ndaluara për një komunitet tjetër. Do thonë njerëzit, po mbasi e fituam kryeministrin, ne jemi shtet parlamentar, po shteti është e kryeministrit. Kryeministri është 10 herë më i fortë se prezidenti i shtetit. Po prezidenti është simbolika e barazisë. Pra ta marrim prezidentin, nënkupton se secila ëndër e secilit njerëj këtë vend pavarësisht përkasisë vet veç mund të bëhet e realizueshme. Prandaj misioni i prezidentit parë ka domethënie për secilin prej jush, se u afën barrierat personale, u afën barrierat familjare. Ato ëndra të cilët